Përshëndetje, receta e sotme është spinaq me gjizë dhe vezë. Për pjatën e sotme do të na duhet spinaq, gjizë, vezë, pak gjalp, krip dhe piper i zi. Vazhdojmë duke zgjedhur një tigan të thellë dhe vendosim në sopë dhe fillojmë të shkrim gjalpin. Gjalpi është gati, do fillojmë të shtojmë spinaqin, të cilin e kemi larë përpara. Do të vazhdojmë duke shtuar gjizën. E rregullojmë me krip dhe kemi gati për të shtuar vezët. Dhe do ta lëmë derisa vezët të jenë gati.